shqiptarët mund të renditen ndër popuj që kanë potencial të madh për të qenë obez. Shumica e të rinjve, por edhe të rriturve, janë bipesh, gjë e cila tashmë po pasqyrohet te fëmijët. Konsumi i ushqimeve të shpejta dhe të gatshme, si dhe mungesa aktivitetit fizik, ka bërë që shqiptarët të shtojnë në peshë. Sipas matjeve kombëtare të zhvilluara në popullat, në vitin 2018 nga Instat, rezultoi se gati 21.3% e popullsisë së rritur janë obez. Një tjetër studim që ngre një alarm të madh vjen edhe nga harta globale obezitetit, që tregon se Shqipëria do të ketë një rritje shumë më të lartë në vitin 2035. Mendohet se deri atëherë rreth 37% e të rriturve do të jenë bipesh. Ky është një nivel i lartë dhe është konsideruar nga studimi alarmant dhe sidomos për fëmijët, ku rritja do të jetë më lartë. Studimi tregon se obeziteti në Shqipëri deri në vitin 2035 tek fëmijët do të rritet me 6.7% dhe tek të rriturit me 2.6%. Ukraina, Shqipëria dhe Bosnia ka nivellet më të larta të obezitetit në Europë. Nëse shqiptarët nuk reflektojnë në konsumin e ushqimit dhe prindërit nuk kujdesen për fëmijët, obeziteti do të jetë një kërcënim i madh për qytetarët.